Kryetari i komunës së Therandës, Balimu Arremaj, pas fiturës që ka pasur në balotazh me LDK, ishte ndër kryetarët e parë që nisi më njëherë nga puna në terren duke pa nga afër të gjitha nevojat dhe prioritetet të këtij fund viti që kishte kjo komunë. Ai sot nga këto angazhime ka mbajtur një konferencë për media, ku ka shpalosur edhe planet e punës me synimet e tij për komunën e Therandës. Fillimisht ka folur për gjendjen cilën e ka gjetur dhe ka ardhur kur ka ardhur në postin e kryetarit bashkë me angazhimet që ka bërë në përmirësimin e kësaj gjendje. Kemi arritur që nga 600.000 euro suficient të zvoglojmë të pricat rreth 40.000 euro. Këtë kjo falë angazhimit tim dhe punës së palodhur të menaxherëve të projekteve në realizim të cilët kanë punuar pa ndër për të shtunën dhe të dieleve. Ju në komar me 12-in, me njëra kom thirën shefat e sektorve, kom thirën menaxherët, projekt menaxherët, kom thirë kompanitë cilët jenë kanë të kontraktune për krymin e punve, që që kemë arrit për një kohë 18 me pas një sukses në përfundimin të gjitha projekteve. Unë vetëm e këmë menaxhu statën, mirë po punën kryesore kanë kry shefat e sektorve dhe projekt menaxherat. Jem kënaqur me punën që është bërë deri tash, këtu në mënyrë publike shpreh rastin me falëndrim dhe kryesh kryetarin e komunës për punën dhe angazhimin që ka pasur së bashku me stafin. Ne shumë shpejt pas vitit 3 do të formojmë me qeverinë e re komunale, më ashtu do të fillojmë edhe me asamblenë komunale. Në kohën kur kom ardhur dikun ka pas mjete e investime kapitale vetëm te drejtoria shërbimeve publike në kohën dikun 360.000 dhe ka pas të tjera për shkakun drejtorit dikun 15 dikun 20. Që që kemë arrit me menaxhu një situatë dhe me kry. Këtë vit, i jesë në suficit, dikun investimet kapital janë 35.000 dhe në 42.000, ose dhe malat shërbimit dikun 7.000. Besoj që në vitin e arshëm nuk do të ketë suficit, mirë po në qovë se e marëm krasimin këtë vit dhe vitin e kalum, dikun këtë vit janë shumë ma pak, dhe më thonë, dikun 40%. Kryetari Mua Remaj ka folur dhe për projektet që ka planifikuar për vitin 2018, duke premtuar se do të organizoj konferenca të këtij lloji për çdo muaj me gazetarët. Ju jeni ata që do të përcjellni punën time dhe ju lutem që të mos hezitoni as pak për të reaguar kur diçka nuk shkon mirë. Do të jeni miq të mirë dhe më të mirët nëse veproni kështu. Edhe në vitin e kaluar ose në këtë vit ku jam tash sa kalu buxheti i komunës, që është një sfidë që na pret për vitin e ardhshëm, mbas vitit 3 do të fillojmë anën ligjore dhe do të mundohemi që ai buxhet të kalon në një asamble komunale të drejtohemi Ministrisë Financave çka më tutje. Në qofë se ka nevoj, kemi punu edhe natën, kemi punu edhe ditën. Unë e, me 22-tin, si kjo shifër, të tashtu i të regoj si kara, këtë shifër e kanë menagju projekti menagjerat dhe shefat e sektorve, unë e vetëm bo e kom bo organizimin e punës. Me 22-tin e kom bo një kërkes zyrtare Ministrisë të Financave me na mundësu pagesën, ku Ministria Financën e ka këthy një dokument me shkrim që keni mundësi me punu të shtunën, dilën, të hanën, edhe pse kon fest e keni sistemin e hapur, kështu që ne kemi vazhdu punën gjatë festës në bashkëpunim me menaxherat dhe projekt menaxherat, kemi punu edhe gjatë festës për arsye ti harxojmë të mjetë të kryjmë punë teren. Arsye kon pse kemi punu këtë punë për arsye se u dash me ditë se vitin e ardhshëm nuk kemi mundësi projektet të vazhdojnë për arsye se duhet kohë të veçanta, atëherë kemi marrë në vendim bashkëpunim me kolegët që janë prezant dhe kemi punu kemi organizuar punën projektet që kanë në përfundim. Po është bën kontrollet e njëra të gjitha projekteve, kem dalë tren, vazhdimisht jem punon tren me bashkëpunëtor, kështu që kem arritur me përmbyllje me sukses. Shuma ka mbet më shumë te investimet kapitale, po njëra jam i kënaqshëm për arsye se çdo vit ka pas më shumë, po nuk kisha pas dëshirë të mirën me të kalunën sa kanë mbet, po këtë vit dikon te investimet kapitale kem 37.000 te 40.000, ato që janë mëndër shërbim. Kursa i premtoi se do të shtoj bashkëpunimin me mediat në të mirën e komunës, që bashkërisht do të bëjmë të mira për të ngritur mirëqenien e banorëve të kësaj komune.